janë pjesë të njëjtit pallat, por në seksion të ndarë, por nuk janë trajtuar ende nga fondet e rindërtimit, edhe pse banesat e tyre kanë probleme. Për këtë arsye, banorët e pallatit të numër 104 në lagjen Beslidhja të Leshës kërkojnë që të zgjidhet problemi, pasi tashmë janë kthyer në banesat e tyre, sepse këtë vit u është ndërprerë edhe bonusi i strehimit. Sipas banorëve, edhe ndërhyrja në forcimin e strukturës nuk ka qenë ajo e duhura, dhe se banorët e tjerë të pallatit janë trajtuar me dëmshpërblim, por kjo nuk ka ndodhur me ta, dhe se sorëllaten ndërsa kërkojnë përgjigje. Ne s'kemi marrë, jo, s'kemi marrë fare as një lloj dëmshpërblimi. Vetëm po, kemi marrë atë bonusin e qeras, për shkak se jemi largu, kemi dalë, kemi jetu disa kohë jashtë, po bonusin tash e kanë heqë, di që një janari e këtej nuk është, më dhjetori e këtej nuk është marrë ma. Kurse ne nuk jemi shpërblyer dhe presim i fjalë dhe jemi, me thonë drejtin, shumë të indignuar, sepse ne na duket një neglizhencë pa vend. Mrena neve i kemi shtëpit katastrofë, muret e thyme, bonjët e thyme, çdo gjë është katrume. I lutem Zotit Kryeministër të na shojë lekë të shpërblimit, s'duhet bë punime fare, se punimet i bëjmë vetë si familjar. Me banorët ishte edhe deputeti i Partisë Demokratike Lindita Metaliaj, sipas së cilës bashkia nuk u ka dhënë zgjidhje për të dëmshpërblyer banorët, por risorëllat dhe këtë e bën për arsye fushate. Edhe ditën e djeshme, po më njoftonin banorët e ti pallati, janë drejtuar drejt bashkisë, sepse jo vetëm që s'kan marrë asnjë dëmshpërblim prej 4 vitesh tashmë për dëmet e jashtëzakonshme që i kanë ndodhur te ky pallat, por nga ana tjetër është ndërprerë dhe bonusi i qeras prej disa muajsh tashmë. Dhe përgjigja e tyre është shko pyet në kryetarin, pastaj shko te kryetari, pra duke krijuar edhe një herë atë përplasjen zyrm-zyr pas 4 vite. I kontaktuar për këtë situatë të prezantuar nga banorët nën kryetari bashkisë së Lezhës, Ermal Pacaj, thot se ai seksion është shpallur DS4 dhe si e tillë, përveç ndërhyrjes për përforcimin e strukturës, është parashikuar edhe ndërhyrja për apartamentet. Sipas tij, këto punime nuk mund të bëhen nga pronaret e tyre, pasi ky është parashikimi për kategori DS4 dhe se në këto kushte do të kërkohet banorëve që të bëhen bashkëpunëtor dhe të lejojnë ndërhyrjen.